Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshiruesit, e falënderojmë Allahun, Zotin, Krijuesin e botrave, mirësitë, bekimet dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem, si dhe mbi gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. O Allah o Zot na dhuro dije të dobishme, na mundëso vepra të mira, e sa të jemi gjallë o Allah na furnizo me furnizim të pastër dhe hallall. O Allah o Zot na bëj dobi me atë që na mëson e na mëso atë që na bën dobi dhe na shto o Zot diturinë dhe urtësinë. O Allah o Zot, bëje këtë dije që ne marrim dhe japim argument, dëshmi dhe argument për ne dhe ndërmjetësim për ne ditën e Kiametit, atë ditë kur nuk bën dobi as pasuria, asgjë, as pasardhësit, vetëm se kush i vjen Allahut, pra të vjen ty o Zot me zemër të pastër, qofshim ne prej këtyre njerëzve. Amin. Atëherë po filloj me pyetjet, të cilat janë të akumuluara, nëse kanë vëllezërit këtu ndonjë pyetje, mund ta bëjnë, s'ka si problem, ose motrat. Punoj në një punë ku ofrohet një produkt apo shërbim me lekë dhe ka raste që klientët për shërbimin për produktin në fjalë paguajnë në valutë tjetër dhe nuk kërkojnë kusurin. Dhe nëse unë shkoj i këmbej dhe tepron diçka, a mund t'i mbajmë ne apo duhet t'ia lejmë kompanisë, i takojnë kompanisë. Atëherë, pyetja është e qartë dhe e thjeshtë përgjigja. Veproni siç keni vepruar gjithmonë. Si është rregulli mes jush dhe kompanisë për paret tepër që lejnë klientët? Nëse ju me kompaninë keni marrëveshje që çfarë lejnë njerëzit tepër bakshish e merrni ju, edhe në këtë rast e merrni ju. E nëse rregulla mes jush dhe kompanisë është që jo, ju merrni rrogën dhe çdo gjë që paguhet është e kompanisë, është e kompanisë. Siç është ngritur marrëveshja mes jush, veprohet edhe në këtë rast. Besoj se përgjigja është e qartë. Bëhet fjalë që për faqet shesin produkte të ndryshme në rrjetet sociale dhe vendosin një sfond me ajete Kurani. Për shembull, shesin mbulesa krevati dhe në sfond ka ajete Kurani ku Zoti flet për xhehenemin ose për jobesimtarët. Kjo është abuzim. Edhe sikur të ishin ajete xheneti, edhe sikur të ishin El-Fatihaja. Kurani nuk ka zbrit për të bë pazar dhe për ta përdorë si si reklamë tregti. E po shit kanatiere dhe vendos Kuran aty, ajetet e xhehenemit. Kush s'i ble ka për shku në xhehenem, i bjerë. I Zoti i madh, këta s'janë nuk janë terezi për Zotin, nuk janë terezi, vallaj. Është kthyer çdo gjë në biznes, çdo gjë si të fitojmë. S'bohet kjo punë me fjalën e Zotit. Nuk bëhet kjo punë me fjalën e Zotit. Kur një nënë shkon te djali të rri një orë apo 2-3 orë, mirëpo nusja sikur nuk e ka me qejf. Unë normalisht që dua qetësinë time në atë kohë kur shkoj atje dhe nuk dua që edhe djalin ta fus në sherr me nusen. A bën që mos shkoj? Subhanallah. Subhanallah. Kjo nuse është një nuse që Zoti e udhëzoftë. Zoti e udhëzoftë. Në vend për atë orë që vjen vjerra me nejt apo atë 2 orë që me nejt që vjen vjerra me nejt me e prit mirë, me e përcjell mirë, me u sjell mirë me të, me me e trajtu tamam siç trajtohet nona e burrit. Nona e burrit për burrin e saj është xheneti i saj. Është e vërtetë që nusja ka xhenetin ke nona vet. Dhe ka xhenetin tek burri i saj, ndërsa burri i kësaj gruaje, i kësaj nusje e ka xhenetin tek nona e tij. Kështu që kjo nuse, domethënë duhet të bëjë të pamundurën për të kënaq. Vjehrrën. Që kur vjehrra të iki të iki me kënaqësi, kur vjehrra të iki të iki të iki e lumtur. Jo të iki vjehrra nga shpia e çunit shyqyr që dola. Se hundët e ulura për tokë. Ishte nusja hunë e buzë. Subhanallah. Pra ka shku situata deri në atë në atë pikë që të pyesi vjehrra a bon mos me shku ke çuni për shkak të sjelljes që ka nusja. Vallahi bilahi pasha Zotin kjo s'ka lidhje fare me klasën njerëzore për Zotin me edukatën minimale qytetare. Ore një njeri i huj me ardhë në shpi, njerëzit bohen copë për ta prit, për ta nderu, për ta respektu, për ta qeras, për t'ju gjend pranë, për t'i bo muhabet, për t'i qesh, për t'i bo gallatë, sepse ka ardhë mysafir, që s'e ke asgjë ndoshta. Po kur vjen nona e burrit, Subhanallah. Kjo femër është mosmirënjohëse. Allahu na rujt. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka thënë në hadithin e saktë, Ai që s'di të falënderojë njerëzit, as Zotin s'di ta falënderojë. Kjo nuse që s'di me falënderu vjehrrën e vet, me qenë mirënjohëse ndaj vjehrrës vet, me respektu vjehrrën e vet, kjo as burrin s'e respekton, as Zotin s'e respekton dhe as Zotin nuk e njeh, as nuk e ka mirënjohje ndaj Zotit. Kështu ka thënë pejgamberi alayhis salam. Subhanallah. Keq me i pas në shtëpi, keq mos me i pas në shtëpi. Keq mos me na ardhë për vizitë, keq me na ardhë për vizitë. Mungesë edukate, mungesë edukate, Allahu na rujt, Zoti na rujt dhe mungesa e edukatës është shumë e rëndë në peshoren e Zotit. Aty tregoi se çfarë më së shumti i fut njerëzit në xhenet, thanë po si jo i dërguari i Allahut, tha, përkushtimi dhe devocioni ndaj Zotit, frika ndaj Zotit dhe sjellja, edukata. Po një që s'ka edukatë me nonën e burrit vet, një që s'ka edukatë me babën e burrit vet, një që s'ka edukatë me gruan e vet, një që s'ka edukatë me vjehrrën e vet nga krahu tjetër. Çfarë është edukata? Edukata është vetëm ke njerëzit, me u duk. Vetëm tek të hujt, që të flitet mirë. Hipokrizia nuk ka brirë. Hipokrizia nuk ka brirë. Këto janë shenjat e hipokrizisë. A është e vërtetë që nëse flejmë në pozicion në shpinë, xhindi mund të na nali frymën? Po, po, po sa rëndë. Shumë rëndë. Situatë shumë e vështirë. Po ç'janë këto muhabete o burrë? Po të flejmë në shpinë, xhini na merr frymën. Jo po perria, e shoqja e xhinit, e fejuara. Doja të pyesja në lidhje me mrekullinë e ndarjes së hënës në dy pjesë nga Profeti sallallahu alejhi ve sellem. Elhamdulillah. Doja të pyesja në lidhje me mrekullinë e ndarjes së hënës në dy pjesë nga Profeti sallallahu alejhi ve sellem. Si mund t'i përgjigjemi dikujt që thotë si ka mundësi që kjo mrekulli nuk është parë në gjysmën tjetër të botës? Ne besojmë çdo gjë që e ka thënë Zoti, Allahu dhe çdo gjë që e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo që e ka thënë Zoti në Kur'an, s'kemi nevojë ta vërtetojmë, dhe ajo që e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne shohim se si dhe çfarë burimi na ka ardhur. Nëse me të vërtetë ka buruar si fjalë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne besojmë se ma yantiqu anil hawa In huwa illa wahyun yuha, ai nuk flet nga vetja e tij, por çdo gjë e ka shpallje nga Zoti. Historia e çarjes së hënës, ose mrekullia e çarjes së hënës është një mrekulli që e ka përmend Zoti dhe është përmendur në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur i kanë kërkuar idhujtarët mrekulli. A është parë në gjysmën tjetër të botës, a e ka parë çereku i botës, a kanë qenë në gjumë bota në ato momente, apo ka pas atëherë satelit për ta filmuar, kjo nuk është pjesa jonë, nuk na intereson. Por ne dimë që ka kështjella dhe ka gurë në të cilat është shkruar Kjo kështjellë ka nisur natën kur është çarë hëna në dy pjesë. Kjo shpi ka nis natën ose ditën e të nesërmes natë që është çarë hëna në dy pjesë. Për këtë ka edhe po të futesh në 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 kërkim e gjen. Ka kështjella që janë ngritur të nesërmen e kësaj nate dhe është shkruajtur në themelet, në gurët e mëdhenj të themelit të këtyre kështjellave, kjo kështjellë ka nisur të nesërmen e ditës që u ça nata, që u ça hëna, që u ça nata, që u ça hëna. Kështu që ka gjen gjen gurë të shkruar dhe është e shkruar dhe e përmendur. Po prap neve kjo pjesë nuk është se na bën shumë alergji, sepse ne e kemi lidhur burimin e vërtetësisë me fjalën e Zotit dhe me fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe nuk e kemi lidhur me a e kanë pa njerëzit, a e kanë vërtetuar njerëzit, sepse lind dhe pyetja tjetër pastaj, ku e kanë parë njerëzit që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka dalë ujë nga duart? Ku e kanë parë njerëzit që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam bëri këtë mrekulli, po t'i hapim derën kësaj ku e kanë parë, ku e kanë parë, atëherë s'ka sens, sensi, kuptimi i sprovës. Kam një kornizë të vogël brenda, kam një kornizë të vogël brenda ka emrin Allah, a lejohet ta mbajmë nëpër mure? Lejohet, nuk ka problem inshallah. Një njeriu tim i vdiq nëna dhe babai në një ditë dhe dikush aty nga familjarët i detyroi që në varr të fusin një pulë që t'i bënin tre se mos të vdiste dhe një tjetër anëtar i familjes. A ka bazë fetare? Kjo ka bazë budallalliku dhe bazë injorance dhe bazë fallesh. Meqë kanë vdek këto të dy me një ditë, patjetër duhet të bëhesh edhe një tret, i tretë kurban, se përndryshe do të shkonte edhe një nga shpia kurban. Paganizëm, idhujtari. Domethënë, edhe pse jemi, në cilin shekull jemi tani? Apo 22? Sigurt. Pra edhe pse jemi në shekullin 21, se unë gjithmonë thosha 22. Edhe pse jemi në shekullin 21, ka njerëz që besojnë kështu muhabetesh. E kupton ti çfarë bëhet apo jo? E kupton ti çfarë sprove e madhe është me mësu njerëzit? Se kush e ka thonë naj një i çmend, naj budall, naj xhindos, naj hajvan, e ka thonë këtë muhabet dhe e beson gjysma e botës. Beso që po vdiqën dy, patjetër duhet bëj kur duhet të edhe mundësisht të jetë pulë e zezë, jo pulë me me çikla, me lara ose e bardhë, jo duhet të jetë pulë e zezë, ajo mo ajo e bë efektin tamam. Sikur ta gjesha autorin e kësaj çmendurie, do ta kisha fut në burg 10 vjet. Me pa të drejtë me taku familjarët. Do t'i çojsha një herë në 2-3 javë një pulë të zezë, sa ta shifte pulën e zezë dhe t'ia nxirrsha nga Një i afërmi im ka ndruar jetë dhe pasi ndroi jetë pra jashtë Shqipërisë nuk mund të arrij në kohë ditën kur bëhet varrimi. Ëhë. Pasi një afërm ka ndruar jetë dhe pasi që jetoi jashtë Shqipërisë, po, nuk mund të arrij në kohë ditën kur bëhet varrimi, por do të arrij një ditë më pas. Që i bie ditë e hënë, më e shpejta. Mirëpo më thanë që nuk duhet të vish ditën e hënë se është gjynah. Cili është gjykimi? Prap me këto muhabete o burri dhe si s'u lodhën valla, la ilaha illallah. Si nuk u lodhën me këto muhabete, mos hajde i kanë thonë ditën e honë. Po pse është ditë tersi? Po pse po erdhe ditën e honë? Po erdhe ditën e honë, na ik nai tjetër. S'ka, nuk ka kush e arresto. Nuk ka kush e arrestoj. O Zot na fal, o Zot. Çfarë njerëzish. Nga i morin o vlla, nga i morin këto gjona, nga. Patjetër që duhet të ketë naj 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 burim. Duhet me gjetë burimin e këtyre muhabeteve që se s'ka mundësi për Zotin e madh, la ilaha illallah. Për ditën e martë për shembull kishim ngju që thojshin. Pa edhe ditën e hënë pas kanë fut në listë burr. Ej Zoti i madh. Çfarë nënkupton fjala kur të tjerët të thonë qetësohu me shahadet pas një gjykimi të padrejtë që të kanë bërë? Kjo do thotë ta futëm. Shqip shqip. Kanë bërë gjykim të padrejtë e robi nxefet. Robi i qetësohu me shahadet. Ça do thotë kjo? Do thotë ta futëm, rri urtë. Ne ta futëm, ti rri urtë. Bjer shahadet. Ne të morëm tokat, të morëm pronat, të morëm florit, të morëm shpinë. Pa shahadet, bjer shahadet. Bjer shahadet. Njisha, njisha, ustallar, s'ka. Nuk ka më ustallar se sa këta njerëz, për Zotin. Këtyne ju duhet dhonë titulli profesor doktor në mashtrim. Ose në aktrim. S'ka. Çfarë në, edhe ky, pa edhe ky ose kjo që bën pyetjen. Sikur jeton në Mars me Elon Muskun. Sikur jeton me Elonin. Ça do të thotë, thotë kur thonë qetësohu me shahadet ndërkohë që kanë bë padrejtësi. Do të thotë futi tas lalt në krip kur të kesh kohë. Çdo ditë pas namazit të drekës lexoj dy faqe Kur'an dhe goca herë vjen më thotë e lexojmë të dy. Po goca s'është se di të lexojë, po thotë thuje ti i pari dhe unë ta them mbas teje. A lejohet? Mashallah, lejohet që të shkej me të. Mashallah. Zoti e rujt e udhëzoft, i dhëntë hajr. A na lejohet neve besimtarëve muslimanë të marrim kredi në bankë për të blerë shpi ose biznes, a bëjmë gjynah? Jo, s'lejohet. Nuk lejohet. Pastaj kështu kaq kollaj, a lejohet kështu me ta hapi hoxha thesin? Hoxha urë në xhehenem, rob të shku në xhenet. A na tha hoxha, tha hoxha atë note. Lexoj çik për këtë çështje, çka kanë thonë dijetarët, çka kanë thonë Komisioni i Evropës, ka fetva për këtë punë, ka fetva, nuk është puna e prerë. Po unë për vete kam thonë, s'jap dot fetva për këtë çështje. Nuk jap dot fetva. Pastaj ky e ka hap thesin për shpi, për biznes, për për prit vëlla. Se thotë për shembull njeriu dëgjo, jam pa shpi, e ngelm tu pagujt me qira, lekët që unë i fitoj i harxhoj të gjitha qira, halle dhe siklete, nuk kina punë të mirë, nuk po ushqehemi dot mirë, etj, etj. Të fuste mu në një kënd stresi duke menu hallin e personit, sikletin e tij ose jetojmë në Evropë, lekët tona ikin qera të gjitha, po edhe fëmijët tonë do të paguajnë qera, po edhe fëmijët e fëmijëve tonë do të paguajnë qera, po edhe prindërit tonë që kanë ka 100 vjet në Evropë paguajnë qera, po si t'ia bëjmë ku dëgjoni. Pra më fuste në një korn që edhe unë të fillosha të mendojsha hallin. Kurse ky thotë kështu, a na lejohet ne me ble shtëpia me bo, jo më vëlla nuk lejohet me marr kredi, është haram është gjynah. Kurse kjo është një pyetje tipike e ndikuar nga reforma në drejtësi. Dëgjoje. Pse nuk boni vetting ke xhamia? A e dini sa vetë vinë aty që lejnë A e dini sa vetë vinë aty ato që lejnë vaditjen ke hashashi vinë xhami, falen dhe me vrap shkojnë prap tek hashashi për ta vadit. Të hapim një seksion, seksioni i hetuesisë. Po si t'i dallojmë për shembull, e kupton ti çfarë çfarë ka kjo botë apo jo? Tani ky personi nuk vjen në xhami vetëm se ka në xhami nga ato që vinë falen dhe lejnë dikë atë për të vadit, pastaj ikin prap atje, po vinë falen, po mirë, pasha Allahun, që ky që vjen falet, edhe lën dikë me vadit është më mirë se sa ti që mendon se ka njerëz të tillë. Kupton ça bëhet apo jo? Është stres i madh kjo punë për zot. Komunizmi i kalon njerëzit me pasoja. Ja, efektet. Efektet anësore të komunizmit. Pse nuk boni vetting thotë ky ke xhamia, kupton ti? Bëjmë një aparat aty ke xhamia që dallon. Kush e ujit, kush e kosit, kush e tha. Edhe kush e fut në thes. Ë? Vin falen thotë dhe ikin me vrap prap, se ky i di ka. Po mirë vlla ti që i di, Allahu ta shpërbleftë, ik në prokurori dhe denoncoj. Thuj ke xhamia filan kam pa filanin, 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 ke xhamia filan kam pa filanin, filan, filanin. Edhe elhamdulillah, merr sevap inshallah. Po nuk thanë ato Po nuk të çun ke pesa. Nuk thonë ky paska lujt menç. Ky pa është roli, roli i shejtanit, a kupton? S'merret me veten e vet. Jo po boni ju vetin ke xhamia, se atje ke xhamia juve ju vin disa, se disa, disa, ato, se janë disa. Po shife vlla veten tate, ke për të dhënë llogari për atë ti apo për vete? Kur të futesh në varr do të futesh vetë apo do të futesh me atë ti? E kur të bëhen pyetjet në varr, kur dalsh para Zotit, ça do i thush Zotit? A, nuk shkova Zot se ishte njoni atje ke xhamia. Po si s'u bon një herë njerëz këta mo vlla? Një herë të ishin bon në jetën e vet njerëz dhe do dilshin nga këto lloj dilemash. A është e vërtetë se po të çosh në shpi dru që e ka djegur zjarri sjell ters? Po si apo si, e vërtetë është. Pej zoti i madh, elhamdulillah. Pra është një dru që e ka djeg zjarri, edhe është fik. Po ta marrësh këtë drunin, ta çosh ke shtëpia, është e vërtetë që të ecën ters? Është terslliku këtu, e ke, e ke të ndërtuar ters këtu, është terslliku. Se s'ka lidhje me tersin, çfarë lidhje ka me tersin? Asnjë lloj lidhje s'ka me tersllikun. I bjer që mos me çu qymyr druni ke shtëpia për shembull. Se qymyri i drunit, çka ka ndodhur me qymyrin e drunit? Është djeg një herë, po jo plotësisht. Pastaj është marrë dhe është çu ke shtëpia. Elhamdulillah. S'ka më nuk ka. Sepse më kanë thonë thotë që duhet ta heqim pjesën e djegur, pra ta pastrojmë. Pastaj ta çojmë ke shtëpia. Të kanë rrejt o vlla, të kanë rrejt. Normalisht që edhe atë që të ka rrejt ty e kanë rrejt, po edhe atë e kanë rrejt, e ka shku rrena brez mas brezi. I Zoti e di se nga cila shpellë e ka origjinën kjo kjo rrenë, nga ka ardhur për herë të parë. Kur dikush të ka hy në hak, si me thënë të ka bërë shumë padrejtësi, e kur vdes, ai person s'ja bën hallall. A ka problem? Hiç më s'ka problem, mos e ba hallall. A të ka bo padrejtësi? Mos e ba hallall. A ka problem? Hiç s'ka problem, e ke në dorë vetë. Do me e zhyt, mos e ba hallall. Do që ta fali Zoti, boje hallall. Se si të dush ti, si të doj, si të doj e vogla zemër. Një komshia ime ka marrë një top me pe të zi dhe e lidhte gjithë rrugën bashkë me shpijat. A quhet kjo magji? Po s'qe kjo magji s'ka magji në botë. Po s'qe kjo gjëja magji, nuk ekziston magjia. Kjo është kjo është magjia fikse e përmendme në Kur'an. Që atë komshien duhet me stabilizu. A mundet me shkru kështu me hidhrim të thellë njoftojmë në islam, a është normale se e kam parë tek ju të Shqipnisë? E paska me ne. Aty ke njoftimi vde, ça thot? Me hidhërim të thellë njoftojmë se, po ça të themi për shembull, me gëzim të thellë, kështu të themi për shembull, ça të themi? Me gëzim të thellë ju njoftojmë se na ka ndrru jetë. Ej, zoti i madh po. Elhamdulillah. Ça të themi vëlla? Ja po për shembull thotë thuni me pikëllim, po hidhërimi dhe pikëllimi janë binjak, kur kanë lind, kanë lind bashkë. Kush është i hidhrum është dhe i pikëllum. Kush është i pikëllum është dhe i hidhrum. E po mos ky hidhërimi do të thotë që nuk je i kënaq me kader. Kush është i kënaq me vdekjen vëlla? Kush është i lumtur se i vdiq një nga familjarët? Ne themi elhamdulillah caktimi i Allahut. Po hidhrim ka, pikëllim ka. Wa inna ala firaqike ja Ibrahimu le mahzunun. Jemi të hidhëruar, jemi të pikëllum, o Ibrahim që ti ike nga kjo botë. Kush e ka thënë këtë? Pejgamberi alejhi salatu selam. Mbaroi historia. Jemi të mërzitur me vdekjen tënde o Ibrahim. Pejgamberi alejhi selam. Kështu që mos u çudit. Oj Dardani, oj Dardani e dashur, mos u mërzit se e kemi janë shprehje këta normale, është s'ka nuk ka vend për stres ose shtres, siç i thoni ju. Vjerri dhe vjerra më kanë ndruar jetë dhe kam dëshirë që emrat e tyre që për emrat e tyre të hap një bunar uji, pra një pus. A ju del atyre për sevap? Po, nëse e bën nijetin që sevapi t'u shkojë atyre ju shkon. Elhamdulillah, mashallah. Ja pra ka dhe ka dhe nuse mashallah tebarakallah. Mendon nusja si t'i boj një pus vjerrit dhe vjerrës. Mund të jetë dhe dhondri ky i shkreti, që mendon për vjerrë dhe vjerrë nga krahu tjetër. E rëndësishme, sido qoftë puna e mirë është. Edhe nëse dhondri hap për vjerrën dhe vjerrën, apo nusja mendon për vjerrën dhe vjerrën, gjë e mirë është. Në të dyja rastet është gjë e mirë. Bile më e bukur a di kush do të ishte? Burri ta hapi për vjerrën dhe për vjerrën, nusja ta hapi për vjerrën dhe për vjerrën. Prindërit e mi i kanë akuzuar për diçka që nuk është e vërtetë dhe për t'i bindur ata u detyruan të shkelin Kur'anin, pasi nuk ju besojshin përndryshe. A kanë bërë gjynah? Kanë dalë nga Islami. Kanë dalë nga feja e Allahut. Kush i bjer Kur'anit me këmbë, ka dalë nga Islami. Jo po ato nuk besojshin Or të çmendur. Po sikur thotë ai për shembull, ne nuk ju besojmë, po nuk u hodhët nga mali. Jo, po pse kam lujt mençën? Po me i gjujt Kuranit me këmbë, çfarë është? Këta s'janë njerëz vëlla, pasha Allahun, për Zotin. As ata që kërkojnë be me shkel Kuranin, edhe këta që pranojnë me shkel Kuranin që ai tjetri t'i besojë. Pranon njeriu dali nga feja që të më besojë atë, po kurrë mos besoft. Kurrë mos besoft. Ke dyshime për mu, shko ankohu në prokurori, polici. Nejse, nëse ka ndodhur kjo punë, njeriu duhet pendohet, duhet pendohet se është gjynah shumë i madh. E nxjerr njeriu nga Islami, Allahu na rujt. Për këtë arsye, ata që e kanë bërë këtë punë, le të themi të detyruar nga kafshët, që s'pranojshin betim tjetër, të pendohen sinqerisht Zoti i fal. Pendimi inshallah e fshin. A është gjynaf me f që gruaja e lehonë s'duhet dalin natën pa bërë 40 ditë? Jo, është hajvanllik, s'ka lidhje me fenë e Zotit dhe janë budalliqe. Mos i besoni këto gjona. Kush jua thot? Po mirë për shembull, na i thonë njerëzit, ku ta dimë ne? Po që mund të jetë e vërtetë. Pyete atë robin që ta thotë këtë llaf. Ore, ke lexu gjë ti në Kur'an që e thotë këtë gjë? Kur kur t'i thahet pështyma, E t'i ngeci llapa në fyt. Thotë, se ma ka thonë komshia, po mirë, komshia e kishte lexu në Kur'an. Jo po komshia s'e kishte thonë vjerra. Po vjerra e kishte lexu në Kur'an. Jo po vjerrës e kishte thonë kunata vet. Po ke kunata e vjerrës komshijes. Kishte lexu në Kur'an? Jo, kunatës vjerrës komshijes e kishte thonë Gjyshja vet. Po mirë kjo gjyshja e kunatës vjerrës komshijes, e kishte lexu në Kuran? Jo jo, faktikisht asaj ia kishte thënë Afërdita. Katragjyshja vet, se kishte pas qenë gjallë, kishte jetu 148 vjeç. Po mirë, Afërdita e ka lexu në Kuran? Jo, faktikisht Afërditës ia kishte thonë hoxhë, baba vet se e ka pas baba Dhe ai e kishte, ha, po ku, ha pra, ja gjetëm burimin duket. E ka gjetë ai diku? Po jo mos ato s'besojnë fare në Kur'an. Aha. Selam aleikum. Kur ta gjesh atë origjinën e këtij muhabeti, kur t'ja gjesh origjinën e këtij muhabeti në një kështu, hu hu. Në këto që që kërcejnë. Pra e rëndësishme është që muhabete të tilla mos me pranu. Muhabete të tilla mos me pranu, edhe nëse i thot naj hoxhë burr. Se mund t'i gjetë origjina këtij muhabeti para 300 vjeç e ka thonë një hoxhë. Po, ai hoxha ku e ka lexu? Ku e kishte argumentin? Jo po hoxha e ke parasysh. Po mirë ku e ka argumentin? S'ka hoxhë të pagabushëm. Nuk ka hoxhë të pagabushëm. Pra nuk ekziston kjo që mos të harrojmë përgjigjen. Gruaja e lehonë mund dali n'mjes, n'drekë, n'darkë, paradite, masdite, kur të dojë shpirti i saj me dalë jashtë, le të dali dhe mos t'i ngjojë budallenjtë, se janë shtu shumë. Jetojmë në perëndim, kam fëmijë, të gjithë kanë lindur këtu. Fëmijën e parë kemi shku direkt ke familja e burrit. E dytë sefte e kam, më fal, e të e dytë sefte a fëmijën e dytë sefte e kam çu ke prindët e mi, pra çunin e parë sefte e ka çu ke prindërit e burrit, Sefte, si fillim fare, dhe çunin e dytë sefte, pra në fillim fare e ka çu ke shpia vet. Po. Burri si vjerra thonë se kam gabu që e kam çu fëmin e dytë sefte ke prindërit e mi. Mas ja, mas e vrit mendjen. Pyta hoxhën, thuj dhe hoxha tha, ja kanë fut kot. Thuj burrit, vjerrit dhe vjerrës, të marrin një tas lalt, t'i fusin pak kripë edhe i çik ujë, ta përzijnë se ju bon mirë për miden, për zorrët, për stomakun, për të gjitha ju bon mirë, edhe i kthjellon ishalla, llallti i kthjellon nga trutë. Kur femra është në të përmuajshmet, a mund të marrë abdes, për shembull para gjumit ose kur zgjohet në mëngjes? Po, lejohet, nuk ka asnjë problem. Si formë mbrojtje, si formë mbrojtje mund të marrë abdes. A lejohet ta marrim nusen në shtëpi para dasmës apo duhet bëjmë një herë dasmën pastaj ta marrim në shtëpi? Kur të dojë zemra jote, merreni nusen. Dasma mund të jetë lënë mas i viti. Ça do të bëjë çuni deri mas i viti? Të kullosi, të kullosi në mal. Merreni nusen në shtëpi, merreni. Merreni, mos i ngjoni llafet e hallkut, mos i ngjoni llafet e miletit. A kanë bo nikahun? Po. Merreni nusen në shtëpi. A, po, po qe lon dasma i javë mrapa nikahut? Po, mirë, s'ka, ka lezet faktikisht. Që nusja të shkojë në shtëpi ditën e dasmës ka lezet. Amo nëse dasma është lënë mas 3 vjet se të marrin shkollën rinia, po ça do të bëjnë këto këto 3 vjet? Agjërim. Jo i ditë po i ditë jo, agjërim ditë për ditë. Namaz nate dhe agjërim. Alhamdulillah. Kam hallën e cila është 50 vjeçe dhe nuk bën dot fëmijë. E vetmja mënyrë është që unë t'i dhuroj vezët e mia. Jo vezët, po vezoret. Vezoret. T'i dhuroj vezët. Ja, po t'i dhurosh zogjt. T'i dhurosh vezoret. E vetmja mënyrë është që unë t'i dhuroj vezoret e mia asaj përpara se t'i jepja një përgjigje doja të konsultohesha me ju. A është kjo e lejume në Islam? E para dhe e dyta halla nuk është muslimane. S'ka lidhje harami është haram për të gjithë. Dhurimi i vezoreve nuk lejohet. Edhe pse mund të jetë ateiste, s'ka lidhje, edhe pa fe me qenë, apo besimtare e devotshme që falet pesë herë në ditë, s'ka lidhje. Nuk lejohet në Islam. A lejohet që të bëj lutje shqip në sexhdet e namazeve farze Se më duket sikur kjo nuk lejohet. S'ka lidhje fare çfarë duket ty, lejohet që ç'ke me të. Është e lejuar. Bazuar në shpjegimin që ke dhënë për hashashin, është ajo pyetje që është bo në tren. Unë kam apnea, nuk e di a e di si sëmundje që ndikon dhe për gjumin. Doktori më tha mos të marr ilaçe sepse ilaçi i gjumit mundet të ndikojë për ndalimin e zemrës kur flen dhe më pajisi me kartën e duhur për të blerë tek farmacitë e marijuanës që janë legale për ta përdorur kur fle pra para gjumit. A lejohet? Po, lejohet. Në këto raste lejohet, s'ka asnjë lloj problemi fetarisht. Pra kur është me doktoraturë, kur është me mjekësi, absolutisht, elhamdulillah. Kur kthehemi nga udhëtimi dhe arrijmë kohën e ikindisë në shtëpi, a duhet ta falim ikindinë të shkurtuar apo të plotë? Të plotë, ke ardhur në shtëpi tate. Namazi me xhemat mes dy udhëtarëve a falet i shkurtuar apo i plotë? Përderisa të dy janë udhëtarë, falet i shkurtuar. Pse po qenë shumë udhëtar hik lehtësimi, çfarë lidhje ka? Mund të jenë 100 udhëtar që e shkurtojnë namazin. Mund të jenë 1000 udhëtarë që e shkurtojnë namazin. S'ka lidhje numri me shkurtimin. Duan e kunutit në namazin e jacisë, a mundem me e zëvendësu me një dua tjetër? S'ka namaz i jacisë, dua kunuti. Namazi i jacisë nuk ka, vitri që falet mas jacisë ka. Kush nuk e din, thotë Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Edhe bjer në ruku. Po kjo nuk do thotë mos ta mësojë atë. Kjo do të thotë derisa ta mësojë, dy tre ditë, katër ditë, pesë ditë, derisa ta mësojë. Kur ta mësojë thotë Allahumme ihdini fi men hedejt, wa afini fi men afejt, wa tewalleni fi men tewallejt, wa qini sharra ma qadejt, fe inneke taqdi bil haqqi wa la yuqda alejk. A lejohet leximi i Kuranit pa abdes dhe pa shami për femrat? Lejohet, si për femrat dhe për burrat. Njësoj është, lejohet. Nëse tu e fal namazin e sabahit, pra sabahut, më zen lindja e diellit, a quhet ai namaz? Inshallah quhet. Kush arrin qoftë edhe një rekat para lindjes diellit, e ka zënë sabahun në kohë, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jam 24 vjeçe dhe kam 5-6 muaj kam filluar me fal namaz elhamdulillah dhe jam nënë e një vajze. Shpesh më ndodh që namazet mos me i fal në kohë për shkak të obligimeve ndaj vajzës. E papranueshme. Vajza duhet të bëhet shkak që ti të jesh më falënderuese ndaj Zotit, ta falësh namazin në kohë, të falësh synetet, të falësh të lexosh Kur'an se të ka dhënë Allahu vajzë, të ka dhënë Allahu fëmijë, të ka begatu Allahu xhele xhelaluhu. Jo të thush ti prej vajzës jam largu Zotit. Ngaqë më ka dhënë Allahu vajzë, nuk po falem dot për Allahun. Kjo është mënyra më e keqe e falënderimit. Dhe norma më e lartë e mosmirënjohjes. A ka ndalesë për konsumimin e panetoneve? Nuk di të ketë ndalesë, nuk ka problem. Po ato zakonisht i shpërndajnë në fund vitit ngaqë janë s'ka lidhje, hajr inshallah. Nuk besoj që ka problem. A lejohet të punohet në një fabrikë, në firmë të cilat pronarët në çdo festë që ekziston japin dhuratë një sasi lekësh për punëtorët. Ku janë këto? Ku janë këto? Mashallah që e kanë këto. Këto i kanë për çdo festë, i kanë kështu në ndarje, bokan premio. A lejohet me i marr? Lejohet. Po këto festa s'janë, po s'ka lidhje. Nuk lejohet me marr gjëra që janë simbolistika të festave. Për shembull, ato me rastin e festave X shpërndajnë dhe verë, s'lejohet. Shpërndajnë simbole fetare, nuk lejohet. Ama kur shpërndajnë pare, Zoti ua shtoftë e ju zoftë. Kam pyetje për një bankë islame Kuvajt Turk. A keni dijeni se është hallall apo jo? Me sa di unë është hallall, është okay. Me sa di unë është këtë. Është në Evropë, ka në Gjermani, ka disa shtete të Evropës. Me sa di unë është hallall. Është çdo gjë okay aty, çdo çdo gjë aty është okay. Suret, pra suret e Kuranit, pra ato pjesët e Kuranit, nuk i mësoj dot përmendësh. I harroj shumë. S'ka gjë inshallah. Ça të kujtohet, falu, s'ka problem. Me kul huvallahun, falu, je në rregull. S'ka problem. Stresit zero. Më ka vdekur gjyshja para një muaji dhe familja ime janë shumë të shqetësuar se i ka humbur parfumi që kanë parfumosur të vdekurin. Dhe kanë frikë se mos e ka marrë ndonjëri për t'i bërë magji. Ja, s'bëjnë dot magji me parfum inshallah. Inshallah s'bëjnë dot. Prandaj mos u stresoni. Mund ta ketë marrë ndonjë kalama, mund ta ketë marrë ndonjë njeri. Stresit zero inshallah. Po ta mbash çunin e vogël në mes të krevatit kur të flejmë ne të mëdhenjtë, a është keq? S'është keq, s'ka lidhje, s'ka problem. Tani shkencërisht apo me mjekësi nuk e di se si qëndron, po me fe lejohet. Hajr, inshallah. A mund të më tregosh pak nëse a është haram të pish një gjysmë gote verë pasi më ka kërkuar mjeku për aneminë? Ky mjek duhet arrestu. Ka me dhjetra ilaçe të tjera që e zëvendësojnë dhe kanë efektin e menjëhershëm. Studimi i fundit që unë publikova i janarit ishte edhe pak, thoshte ishte një studim i bërë nga një qendër studimore amerikane. USA, janar 2025, edhe pak është e dëmshme. Jo më i gjys gote vere, jo më i gjys gote ditë për ditë. Kam gjetë një palë çorape që nuk janë të miat, jam bo shumë merak. Po mirë mund t'i ketë ngatërru naj mace naj gjo. Mos u streso. Pyeti herë, mos ka ardhë ndonjoni ke shpia, naj shok të kalamajve, shoqe të kalamajve. Mund të ketë ndodhë naj gabim i tillë. Mund të kenë ra nga ballkoni i fqinjve, mund të ketë ndodhë diçka. E rëndësishme, nëse nuk i gjet i zoti, Nëse nuk dihet kush është pronari i tyre, atëherë mund t'i digjni. Për namaz nate çfarë duhet sure duhet me këndu dhe sa rekat duhet me u fal? Është e lirë, namazi i natës është i lirë. Dy dhe s'ka shifër ku përfundon. Çfarë sure s'ka të kufizuar. Çfarë sure të dish mund ta lexosh. A është gjynah të shkundësh pecetën natën se nëna më thotë që mbledh xhindët kur shkund pecetën. S'është e vërtetë, nuk është e vërtetë. Allahu e rujt nënën tate, por kjo s'është e vërtetë. Çfarë mendimi, çfarë mendimi ke për çomt? Vëllezërit tonë, gjaku jonë, elhamdulillah. Zoti i rujt e i dhon shnet dhe ua mundësoftë Allahu që padrejtësia që u është bërë të përfundojë, të kthehen ke tokat e veta, tek shpijat e veta. Ata janë ashtu siç thotë Zoti në Kur'an, Illa en yekulu Rabbuna Allah. Ka ndodhë ajo që ka ndodhë mbi ta vetëm se kanë thënë, Zoti ynë është Allahu. Kemi për Zot Allahun. Dhe akoma janë shpijat, janë pronat, janë pemët. Allahu i rujt e i udhëzoftë e u dhëntë marësi e Zoti ua mundësoftë që të kthehen edhe një herë tek e vetja. Djalit tim kur bën dua ose lutje i hapet goja dhe i dalin njarg. Sikur do diçka të dali nga trupi i tij. Si mund ta eliminojmë këtë gjë që i ndodh? Po çojeni knojeni një herë, se ndoshta ka nevojë për knim. Çojeni me e knu një herë, se ndoshta ka nevojë për knim. Nëse një femër që nuk ka shami, por është besimtare muslimane dhe i fal pesë kohët e namazit, a mund të bëhet yshtare? Jo. Nuk mund të jetë yshtare një femër e cila është e pambuluar. A mund t'i knojë fëmijëve të vet, mund t'i knojë vetes vet, mund t'i knojë burrit vet, po jo me marrë rolin e rukjexhijes, e yshtares. Jo. Ky muhabet ka mrena mish dhije, thotë populli. Ka mrena mish dhije. Çfarë kuptimi ka ëndrra duke puthur Kur'anin? Unë nuk komentoj ëndrra. Ju lutem mos më çoni pyetje për ëndrrat. Nuk komentoj ëndrra. Nëse ke parë ëndërr duke puth Kur'anin, shif si i ke raportet me Kur'anin. Mesazh i qartë, mesazh i qartë. A ka ndonjë ndalesë që të shkosh me 31 dhjetor në varreza tek të afërmit meqë po ndrojnë vitet? Me e bo si rregull nuk lejohet. Me e bërë si rregull nuk lejohet që çdo 31 dhjetor shko ke varrezat. Ama në qoftë se i qëllon për shembull, këtë vit i qëlloi ditë pushimi, i qëlloi edhe shkova, nuk ka asnjë problemi. Ose m'i qëllon ditë pushimi shkoj, po nuk është se e besoj apo ka diçka, po meqë është ditë pushimi s'kam kohë tjetër, s'kam ditë tjetër. Hajr inshallah. E rëndësishme është që mos të jetë diçka e fikse e përhershme, edhe pse nuk është qëllim. Sepse kur e fikson në një datë fikse kalon pastaj në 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 Eid, kalon në si tip përkujtimorje. Dhe përkujtimore në Islam nuk ka. Përkujtimoret janë bidat. Si ta dallojmë ne, pra cilat janë karakteristikat ku mund ta dallojmë një dashuri që është për hir të Allahut? Tani kjo fjala dashuri ka dy aspekte. Aspektin bashkëshortor, që është çështje ndjenjash, është temë vete, të jetës, shok, shoqni, ku dëgjon, atë ku ta kuptojnë se ky njeri m'do për hir të Allahut. Shif a ka interes apo jo? Si reagon kur preket interesi? Nëse kur preket interesi apo nuk preket interesi, ky kjo nuk jep efekt tek raportet që ka me ty, kjo tregon se është për hir të Allahut. Dhe në momentin që preket interesi dhe ftofet dhe ky se u prek interesi, do të thotë se ka mish dhije mrena, është e përzime. Kjo është meseleja. Ka interes, ka interes. U ndikua nga interesi, do të thotë se ka hije të dyshimta. S'u ndiku nga interesi, atëherë inshallah ky është argument. Kam 10 vjet që kam ankth dhe panik dhe nuk më ka ik me asnjë ilaç. A thua hoxha mund të më bëjë derman? Një herë duhet ta nisësh ti vetë ilaçin e vetes tate. Ti, para se me shku ke hoxha, duhet t'i falësh Zotit, duhet t'i lutesh Zotit, duhet të kërkosh prej Zotit. Duhet të bësh ta rregullosh një herë punën me Zotin. Se ndoshta kjo që ty po të ndodh është një shenjë nga Allahu që ty të do fort që ti të kthehesh. Ore ka njerëz që s'marrin vesh vetëm se me me sanksione. E Zoti mot po të jep këto sprova që ti të kthesh rrugë o burrë dheu. A mund të ketë ankth dhe panik njeri i cili i falet Zotit not për natë dy orë, për shembull pyetje, i fal pesë vaktet dhe çohet natë për natë falet një orë pa pushim, po ku do të rri ankthi ke ky mor burrë i dheut? Ku do të rri paniku ke ky mor burrë i dheut? Një njeri i cili lexon dy orë Kuran në ditë, ku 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 do të rri paniku? Po këtij prej këtij ikën paniku sikur me ik delet prej ujkut. Një njeri i cili fal pesë vaktet në xhami rregullisht, thirret ezani e ke në xhami. Ku, ku ka vend paniku aty më vëlla? Po s'gjen vizë gjallë në botë me u fut paniku në trupin e tij. Larg Zotit, larg namazit, larg xhamisë, larg namazit natës, larg sadekas, larg Kuranit, larg, larg, larg mësimeve, larg Kam ankth të madh, po normalisht do të kesh ankth vëlla. Të kanë myt shejtan, të kanë myt dreqnit. A në qoftë se i bë të gjitha këto, atëherë vazhdo prapë, atëherë hajde vëlla të çojmë ke hoxha të kënojmë. Ti të adhurosh Zotin, t'i përkushtohesh Zotit, të kesh një punë që punon, të kesh një aktivitet me të cilin merresh, të kesh dhe adhurim, po s'ka vend më për Zotin e madh. Vallahi bilahi nuk ka ku të rri ankthi, paniku, stresi edhe kushëriri i tij. Për Zotin e madh vëlla, vallahi bilahi, për Zotin. Ngaqë njerëzit janë larg Zotit të madh, larg adhurimit, larg përkushtimit, normalisht që kush afrohet? Afrohen dreqnit dhe shejtanët. Një dreq dhe shejtan ka përgjegjësinë e ankthit, tjetri ka përgjegjësinë e fiksimeve, tjetri ka përgjegjësinë e trembjes, tjetri ka përgjegjësinë e frikës, tjetri ka përgjegjësinë e stresit, tjetri ka përgjegjësinë e ku dëgjon, fobisë ndaj kësaj, tjetri ka ndaj kësaj, tjetri edhe njeriu jeton si si gogol. Sikur me qenë mes pyllit. Ndriçohu me dritën e Zotit, adhuro Zotin, afroju Zotit. S'ka dreqë shejtan që mund të afrohet. 10 vjet, po si ke duru ti 10 vjet o vlla? Elhamdulillah, që paktën na bone pyetjen. Fal 5 vakte namaz dhe kam mësu leximin e Kuranit, por burri mbulesën nuk dëshiron që unë ta vendos. Po, atëherë cila është pyetja? Foli burrit, këshilloje që burri të kuptojë se ti e ke për Zotin këtë punë dhe gjë do që të jesh më e ruajtur për burrin. O burrë, thuj unë po e bëj dhe për ty. Që mos më shofi Mondi, Pondi, Londi, Tondi, Loli, Toli, Moli, Roli. Do që të më shohësh vetëm ti or burrë. Pra, për, përdor logjikën. Përdor logjikën që burri thotë ej shyqyr elhamdulillah që u mbulova me grua elhamdulillah. Shyqyr që Ose jipi këtë videon burrit dhe thuj që ka thonë hoxha mbulohu mos e pyet burrin. S'lejohet, thotë pejgamberi sa me ju bind krijesës kur kundërshtohet krijuesi. Veje shamin, po pastaj se thotë burri mos e ve. Veje shamin, bismillah, thuj o burrë unë kam vendos. Ty Zoti ta lehtësoft, unë e di që ti do të më shofin edhe burrat e huaj, po unë nuk du të më shofi njeri teje, tjetër përveç teje. Bismillahir Rahmanir Rahim. Selam aleikum, aleikum selam. Jam në burg, nuk ha mish derri, po mishat e tjerë që, që nuk janë hallall, çfarë këshille më jep? Ai po qe haram, po s'qe hallall, nuk është si mishi i derrit, në shkallë, po haram është prapë se prapë. Prapë haram është. Kështu që mundohu të gjesh një zgjidhje inshallah. A lejohet të dalësh pa mbulesë para djalit të motrës burrit? A lejohet të dalësh pa mbulesë para djalit mot pra që i bjer para nipit burrit? Pra burri e ka për nip. Ndërsa fëmijët e kanë për çun halle. A kështu është pyetja. Nuk lejohet. Nuk lejohet. Me dal pa shami në këtë rast. A quhet tavafi në umra për femrat kur janë pa çorape? Quhet, s'ka lidhje. Kur nuk të ecë fare nga çdo aspekt, çfarë të bëjmë? Falu namaz, fal namaz, fal namaz. Fal namaz, lutju Allahut, fal namaz nate. Pesë vakte s'diskutohet. Po çohu fal namaz nate. Pasha Allahun, pasha Allahun, pasha Allahun. Po të falsh namaz nate një orë, dy orë, a ke hall, se ti ke siklet shumë të madh. Thot, në çdo aspekt nuk të ecë fare, fal namaz. Ty s'të ecë që s'të ecë, rri të paktën pa gjumë tu fal namaz. A, ti thu, nuk më ecë, thot në asnjë aspekt. Atëherë, përderisa ty nuk të ecë në asnjë aspekt, paktën, fal namaz. Namaz nate. Minimalja një orë, maksimalja dy orë, natë për natë, namaz nate, bam, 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 namaz nate. Derisa t'i qisësh ujtin tokës, tu i ra me ballë, sexhde. Pesë vakte s'bohet fjalë në xhami. Kuran, dua, ushqehu me hallall, mos fut haramin në shtëpi. Largoju imoralitetit në qoftë se të ka sprovu Zoti me imoralitet, largoju bixhozit nëse të ka sprovu Zoti me bixhoz, largoju përgojimit nëse të ka sprovu Zoti të marrë gjysmën e miletit nëpër gojë. Shif ça problemesh ke vlla. Bë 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 check up, siç shkova unë bona në Turqi check up. Bëj check up vetes tate, pse s'më ec. Shifje ku e ke problemin, mund ta kesh problemin ke farzi. Mund ta kesh problemin ke harami, mund ta kesh problemin ke ndonjë mallkim që të ka bo dikush, ka thonë mos bëfsh hajër sa ti jesh gjallë për këtë padrejtësi që më bone. Kështu që shife vëlla, bë check up. Falas. Është po t'i bësh check up vetes, po të shkosh në Turqi, ta rregullojnë ato qejfin. E kam çunin, pra çunin, dhe fle shumë gat, shumë gjatë. Çfarë të bëj një lutje për të? Pra ka hall me çunin që i fleka gjatë çuni, fleka paska gjumë, theksuar. Çfarë lutje të bëj? Po nuk është se ka një lutje për këtë punë, po duhet me e motivu. I thu çunit, hajde këtu po. Nëse ti çohesh për sabah dhe fal sabahun dhe pastaj shkon në shkollë apo në punë ku dëgjon etj etj, unë për ty kam këtë dhuratë. Motivoje. Ose do i thush, qoftë se nuk çohesh, do të heq rrizkun. Edhe hiqja. Motivoje. Edhe mos e le që të flej vonë. Sepse ai që fle vonë, çohet vonë. Është, është logjike kjo punë. Ah. Jam një nënë që kam humb dy fëmijë njëri vdiq në gjumë dhe tjetri 11 vjeç mu mbyt në ujë. A ka mundësi të takohem unë me këta fëmijë në botën tjetër? Po inshallah. Po inshallah. Ti vetëm kujdes me namazin, mundohu të jetosh ashtu siç do Zoti prej teje. Jo vetëm që do i takosh në botën tjetër inshallah taala, po do të jenë ndërmjetësues për ty te Allahu. Këta fëmijë nuk do të futen në xhenet pa të marrë ty me vete. Vetëm se kujdes me namazin, kujdes me normat e Zotit dhe e ke inshallah të sigurt që do i takosh dhe e sigurt që do të marrin me vete në xhenet, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa herë duhet thënë ezani nëse je në udhëtim? Pra kur i bashkojmë dy namazet, një herë, një ezan, dy ikamete. Nuk më del kismeti kur jam mirë gjërat nuk shkojnë siç duhet. Çka të bëj? E thamë përgjigjen pak më herët, namaz nate. Fal pesë farzet, lexo Kur'an, agjëro, ip sadaka. Amo namaz nate. Që të çelet fati inshallah taala, 2 orë falu natë për natë. Minimalja një orë, maksimalja 2 orë. Agjëro të hënë të ejte, ip sadaka, Bo dua sa më shumë. Kur të kesh mundësi dhe hapësira shko në xhami, rri tu bo dua në xhami. Kështu zgjidhet puna, nuk zgjidhet puna tu çu mesazhe. Po ata që bëjnë, po ato, ka thënë, që bëjnë magji, a do të gjykohen? Pa dyshim që po. Në këtë botë do të gjykohen, po edhe në botën tjetër. Këtë botë Zoti ua ngushton zemrat dhe shpirtin, Ndërsa në botën tjetër e kanë vendin në fund të xhehenemit. A bëhen sebep për xhenet fëmijët e abortuar spontanisht? Po, inshallah. Me shpresë të Allahut do të jenë ndërmjetësues për prindërit e tyre ditën e Kiametit. Si jemi me kohën? Dhe 3 minuta, okay. Kam lexuar një kam lexuar në një faqe islame që në botën tjetër nuk do të njihen motra dhe vllau. Po, po, po. Larg hajvanëve, larg kafshëve, larg kafshëve. Besimtarët do të jenë bashkë në botën tjetër, edhe nëse janë një familje do të jenë bashkë. Po sa e kanë besu këtë më, por e kemi dhënë përgjigjen një herë më përpara, e kemi nxjerrë në Facebook, i kemi vu X-in, i kemi vu X-in. Prap vjen pyetje, se kam lexu në një faqe islame, si thoshte, e mani mend si është njoftimi? Si është njoftimi? Melajket kur flet vllai me motrën, i thonë njëna tjetrës ose njëni tjetrit, Shhh, ha, pse? Po flet një vlla me një motër. Leji të bisedojnë se s'do të njifen mo në botën tjetër. Kafshëri. Kafshëri. S'ka lidhje kjo as me Zot, as me pejgamber, as me fe, as me Islam, as me Kuran. Një idiot e ka shpik dhe me miliona të tjerë e kanë besuar dhe me miliarda të tjerë e kanë shpërndarë Dhe rri unë merrem me këtë punë 38 herë, tu dhonë përgjigje që s'ekziston. Sot kur isha në xhuma ishte imami duke thënë hutben, po duke e thonë përmendsh. Dhe mua më kishte zënë gjumi pak, doja të pyesja e kam prishur abdesin? Varet çfarë pozicioni ke pas. Nëse ke qenë mbshtet mirë, s'e ke prish. Nëse ke qenë siç rrinë ca vëllezër kështu hallakat rrinë i vejnë durt kështu. Ka mundësi ta kesh prish, Allahu alem, po rri i qetë, çka ka ik ka ik tani, hajt, stresi zero. A mund të na thoni pak për udhëtimin që bën shpirti nga momenti që del nga trupi? 65 ligjërata janë për këtë punë. 65, ti e do pak, e do kështu, shpejt e shpejt. Merre në gjërat e ligjëratës se i ke të gjitha aty me detaje. Inshallah. Kur falem më duket sikur më del zemra vendit. Mos e vrit mendjen se përderisa del gjallë prej namazit do thotë se s'të ka dalë. Kështu që stresi zero. Kam dasht me e dit qysh muj me e dit kush ka ba sehire. Vallai s'e di për Zotin. M'ba hallall. Është e pamundur me e dit se kush të bën sehir. Është e pamundur, si ta dish? Jo po xhini foli këtë, a muhabete xhinsh, muhabete prrallash. Jo po se tha ai se kështu është ashtu. Vetëm po deklaroi njeriu dhe tha dëgjo ta kam bo unë, ky është muhabet tjetër. Po tha njeriu ta kam bo unë muhabet tjetër, e deklaron vetë. Po kështu muhabetesh jo po thanë jo po m'u duk sikur sepse erdhi shkoi. I shoh që arabët përdorin diçka që lyn sytë për t'u dukur bukur, a lejohet kjo? Jo, për ne nuk lejohet vëllai. Ata e bëjnë se s'e kanë problem, nuk kanë problematikë, ata e kanë të trashëguar këtë muhabet prej 1000 prej 2000 3000 vjetësh. Kurse këtu ke ne me ly sytë e në atë të bëjmë ne. Se shoqata është gati. Na pret shoqata me duartrokitje dhe me trëndafila. Ej, zoti ma. Një nga hoxhat që bën nuska më ka dhënë një nuskë. Më ka thënë vëre në krahun e djathtë. Vej flakën. Jo hoxhës, nuskës. Vej flakën. Ka rënë puna shumë këtu në Angli thotë dhe kam një ofertë me punu në shtëpi bari. A është haram? Haram është vëlla. Allahu ta lehtësoftë. Haram është. Bari ka për qëllim hashashin, se mos kujton njoni tha hoxha është haram me mjell bar. Nuk bëhet fjalë për bar për lopën. Bëhet fjalë për për atë barin që han njeriu. A është e vërtetë që nuk mund të presësh thonj apo qime kur je me cikël? Jo, nuk është e vërtetë. A lejohet me përqafu nënën në mëngjes? Lejohet që të shke me të dhe merr sevap të madh biles, shpërblim të madh te Allahu. Sa më shumë ta përqafosh nonën edhe babën, merr sevap të madh te Allahu. A është gjynah t'i ripërtërijmë emrat e të vdekurve? Jo. Nëse janë emra të bukur, me kuptim të mirë, absolutisht. Pse jo? Shumë mirë. I thret fëmijës me emrin e babës, baba ka ndrru jetë, kujtohet baba, bo dua për babën. I thret gocës në emër të nonës, nona ka ndrru jetë, të kujtohet nona, bo dua për nonën. Ku ka më mirë? S'ka gjë më e bukur se sa me ripërtëri emrat, s'ka gjë më të bukur. Nëse janë emra tamam. A lejohet me fut foto në varr të të vdekurit? E po këtë s'e kishim ni najherë për zotin. Që me vu foto e kishim ni, se e kemi trashëguar nga komunizmi. Ama me e fut mrena në varr, edhe, edhe melajke, edhe melajket as në varr s'do me i lonë. Mirë në dynja që mund të ketë pas gjithanej, po edhe në varr ka marrë vesh që synë melajket ku ka fotografi dhe me e rras dhe aq inat e paskin këtë vdekmin e shkretër burrë, sa që as në varr nuk do që t'i futen melajket. Kështu që nuk lejohet, jo, nuk lejohet. Nuk lejohet me fenë e Zotit kjo gjë, ç'janë këto muhabete pash Zotin. As mrena në varr, as jashtë varrit, nuk lejohet fotografia. Mirë, me këtë po e mbyllim, a lejohet të konsumohet një tortë e cila ka në përbërjen e saj, saj dhe alkool? Shif tani. Alkooli apo likeri apo vera, ku di unë çfarë mund të jetë që i hidhet ëmbëlsirës është dy sojesh. Soji i parë. Që gatuhet me brim, me, me brimin, që gatuhet me brumin, edhe pastaj lehet që të vijë edhe pastaj piqet. Kjo transformohet. S'ka problem. Dhe lloji i dytë bëhet torta ose bëhet ëmbëlsira, edhe kjo gjëja për aroma apo ku di gjë tjetër, i hidhet sipër ke shkuma, ke ke reçeli, ke këto muhabete që t'i japi shije, ku di, s'lejohet haram. Po kjo nuk deh për shembull, po nuk lejohet, nuk lejohet. Sepse nuk është kusht të të dehi kjo mbllaçkoja që ti ha. Problemi është se është fut në të vera ose alkooli. Kështu që kjo është çështja dhe Allahu e din më së miri.